Drenica ka trima, nuk do më thot që janë gjithë trima, po ka ma shumë trima, se kanë trimnin edhe në gjak, kështu që trima jem kur do ven edhe ku ven. Zdi. A jeni asë jeni trima? Jena, po përshëm për një që zëtë të rëft. Po e ka vërtetu gjithmonë histeria. Trimia lindë. E këtë ka vërtetu historia për trimnin e Drenicës, qysh viteve më të hershme, duke fillu preja me Delis, Azembetes, ta Hermehes, e tash që ashtë me frest, që e kanë ngrit historin për cindra vite, rosti dhe trimria e Ademja Sharit. Se me ndoni që jeni ma trima? Se mundet me kontja? A, me gjë, na nuk me ndojmë që jemi ma trima. Po vetë kushtet Drenica ka qenë gjithmonë sy, halë në sy për armikën. E kështu që na jemi konë gjithë në sy të armikët edhe ju këna përbalu e gjë fortunet çdo. E kuptoj. Pa çka nuk mundet një Drenicak? Pa çka nuk mundet. Nuk mundet, qysh tash. Çfarë arsye ti po pyet për çak? Po çka keni ju, diçka që duhet gjithçysh secili Drenicak e ka diçka. Për shembull, ka vushtria e ka, pa çaj nuk mundet kurçysh. Ju ndoshta keni ndaj vesh që nuk mundeni kurçysh pa ta. Vallai na veç kim qef me kot lirë, mësë me kot rëbrun, nuk e dëvrujmë pa drejtsin, e asë kujtë. Pse e një trima? Pse me ndoni që e një trima? Po e ka vërtetu gjithmonë histeria. Qka ju bën juve trima? Për çka? Qka ju bën juve me kon trima? Ma trima se qytetarët e komunave të tjera? Yes, pa mërmenja si e ma trima se qytetarë, se krej qytetarët janë njëjtë. Së kësha bu dalimë. Faleminderit shumë, kaloni bukur. Zdi. A jeni asë jeni trima? Jena, po përshëm për një që zëtë të rëft. Se gjithin e konë, së kemë e këtë. Po jo, pse jeni trima? Pse ja u kanë lonë emrin që jeni trima? Që në kanë lonë? Po. Po së talonë emrin pako të remë. Kalë zëmë të imu, që talonë emrin pako? Qka, pa qka nuk mundet një Drenica? Pa qa? Pa tukën të unë asë në. Pa tukën të unë. Apo nga të regon pëse egziston bindja që Drenica ka veç trima? Drenica ka trima, nuk dhe më tha që janë gjithë trima, po ka ma shumë trima se kanë trimnin edhe në gjak, kështu që trima jem kur do ven edhe ku ven. Në lidhje me situatën e fundit në veri, që shë keni vlerësu ju krejta? Po si qdo shqiptarë, normal që jenë, a brengosë gjithë qka që ka bo, kemë probleme në Kosovë. E uja, ja, në ka brengosë shumë e sene. Po, këto i shkojnë, shteti i ka ndurë në ere, në basë të shtetit, edhe na jemi të gacim për gjithë qka. Se, qka me ndoni që ju bën juve ma të veçantë, se i drini cak prej qytetarëve, qyteteve tjera, komunave të tjera? Pa sigurisht që shtaj edhe të jetërim një me dosane jemi pak. Mendoj që ma shumë kena ecë se do tjerë, që kanë mendu që jemi pak matë në brapa, kemi ecë ma mirë me dosen e shumë dhe jemi shumë lumëtër dhe shumë krenarë që jemi Drenicak. Se duhet me konë krenarë që jemi Drenicak? Për ata që këna bo para lufte, tash me suksese në basë lufte, të gjitha që të të regojnë që jemi Drenicak. Pa qka nuk mundet një Drenicak? Pa qka nuk mundet? Për një Drenicak, nuk mundet me jek vetëm trimnin edhe kështë që trimnin e keme, urejtja nuk kem, jem se gjatë tjerë.